Mirë dita. Mirë dita, zoti polic. U lutem dokumentat si mas mundësis. Pa tjetër. A, e qartë. Falë. Bravo. Rëdroni. Qenë ka nëjë kontrol? Po, është një farë kontrole kulmore. Se një i pa disciplinum, e ka ngrit kerën shpejtë dhe ka mytë një thmimi kulma tje. Një i pa disciplinum. Pra ndaj është një farë kontrolë rutinore kulmore. Edhe për që ta, pa të nali edhe ty. Mi kulme ka shkel me kerë? Aha. E vari pa disciplinu më po. Ta shka me ba. Kaj, zoti polic. Orna. A jeni ju leci? A jeni? Leci po. Bo, psa o. Pak po duk na? Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Orna? Jo, jo. Ma të lutë. Ma ty? Zoti, zoti polic. Ha? Më falni po ju kruhet koka. Jek në kapelën krune e mirë. Po, a? Po. Si mas të e dhe më hanë, më më kru më bëha, po të shonë me hiqë pantolat e më të kaldua ku po më kru e ta? Shumë, fa. Më më e, kur i kena mush në standard dhe të marrë të gjallë. E, me dhe, këtë këtë? Falë, dhe e të shumë, falë një du. Hajtë. Falë. Hajtë. Falë. Hajtë. Miru pasi. Hajtë.